Я бы хотела. Я да бем чуя, я есть как. Мне бил этот моды? Да, ли пред мистер Ханус. Вот я же гати пира на фоне. Не пи. Мне бил этот. Mirë mbajtja të rëshkimis kulturore, nuk është vetëm qështje sentimentale, apo qështje identiteti komtar, e se detyrim komtar, po, dëndër komtar, sa kohë jemi në UNESCO, po është ekonomi. Unë të thëmë shifra interesante, në lidhe me numre vizitorëve që kemi në kalatë njërë kasa, ata me bilet, dherit a një kemi 22.000 vizitorë, dhe janë dhe 3.000-3.500 vizitorë më shumë se një të periudhë e vitit të kaluar. Po, origina turistëve është ndryshme, kemi nga gjitha vendet e botës, dikur njerë kam takuar një vajzë nga Meksika, po ka kryesisht perëndimor, por vin nga Rusia, vin shumit, me shumit janë polak, çek, edhe nga gjithë të tjerat e Evropës. Po, ne, si që thash, duke përmendur numrin vizitorëve, ne sigurisht kemi, e vetëmja dhe në që kemi është shpëndarja e biletave ku të sporteli një rrët e Kalas. Dhe kjo është normale, pasi Kalaja Gjirokastër është një nga monumentet më të rëndësishme të qytetit dhe është një është masive dhe është një monument që i cili imponon. Kështu që kushdo që vjen në Gjirokastër do e mos viziton kanalin e tij qytetar. Kemi dhe në ndihmën ne, po janë sasira ose numër shumë të vogël se sa në Kalan për shkak të infrastrukturës, të si thua është të marketingut se rruga është tashmë e mirë për deri në ndihmën ne. Por akoma nuk është bërë në fakt, kemi duhet ta shikojmë, ka akoma mungesa në lidhje me propagandimin e siteve tona. Plus që pastaj Gjirokastra shumë herë dhe me e pasu. Në gjithë qarkun e Gjirokastër kemi një seri sër monumentesh, janë në 168, 166 monumente në rrethin e Gjirokastrës, kemi 32 në përmet, 22 në kapelen, cilat duham promovuar, ka nevoj për infrastrukturë, ka nevoj për transport, e të tjera.